Rikthehemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë, jemi live në ditarin e mbrëmjes këtu në A2CNN. Do të flasim për një temë mjaft të rëndësishme për diasporën, impaktin dhe rolin e saj brenda kufijve të atdeut, brenda Shqipërisë, siç e dimë të gjithë nëpërmjet asaj që rregullisht edicionet informative për cilën diaspora mbeti jashtë procesit zgjedhjeve në 25 prillin e këtij viti, është folur shumë për votën e diasporës, u ngrit një ministri e posaçme për të, por në momentin që Këshilli Politik u ul në tryez për të miratuar ndryshimet në ligjin zgjedhor, shqiptarët jashtë atdeut nuk u rregulluan për të thënë konkretisht me ligj që të bëheshin pjesë e procesit të votimit. Për këtë temë do të flasim këto momente, kam kënaqësinë që të jem në studio me profesor Medlir Mema nga Universiteti i Tokios dhe Florian Haçkaj, mirëmbrëma të dyve. Flori përfaqëson diasporën për Shqipërinë e Lirë, është mjaft aktiv në të gjitha temat e ndjeshme për qytetarët dhe profesor Medliri ka qenë pjesë e bisedave tona për çështje dhe tema të ndryshme. Shumë kënaqësi që ju kam të dyve në studio. Po nis me profesorin. Me shumë kënaqësi. Sa e rëndësishme është që diaspora të jetë me votën e saj brenda në proceset zgjedhore. Faleminderit së pari për ftesën. Është një temë vërtet shumë rëndësishme. Me Florin njëkohësisht shërbej gjithashtu kjo për transparencë edhe në bordin ekzekutiv temi të lëvizjes diasporës për Shqipërinë e Lirë. Çështja e rëndësisë së votës diasporës është në fakt e shumëanshme për të diskutuar. Pra nga një aspekt është e drejtë kushtetuese, pra është e drejtë e pamohueshme si për nesh. Pra nuk ka rëndësi të jetë e rëndësishme ose jo, është apo s'është. Në këtë rast është e drejtë kushtetuese e secili për nesh. Në aspektin e dytë mendoj që diaspora ose morgata, siç mund të thënë vëllezërit tanë në Kosovë, luan një rol të rëndësishëm balancues ndoshta, edhe ndaj disa presjellive në Shqipëri, të themi të votuar shqiptar, kalibron dhe reflekton pak, e bën partit politike të reflektojnë pak më shumë, i përgjigje një elektorati pak më të gjerë se sa ati që është ngusht dhe të shëguar për të 30 vite, e shqy në ata aspekt inkurajon ndosha edhe reformon pak të kënet politike që të gjithë e përdojnë të në Tiran këtë shpreje, për ta përmisuar situatën në Shqipëri. Pastaj mos themi gjithashtu që edhe përparësitë e diasporës, unë do të sugjeroja, janë për një Shqipëri së dhemin e më të lirë, më të mirë, po në aspektin ekonomik financon ose më sakt ndihmon në ringritjen edhe institucion shoqërore, shtetërore, por edhe jo publike. Pati shumë keqardhje sepse është nuk është hera parë që diaspora për të hirë të vërtetës përdoret. Nga njëri krah politik, në krahun tjetër gjithashtu ja lënë fajin gjithnjë njëra tjetrës. Si u ndjet këtë herë, Flor? Lejon t'ju falenderoj edhe unë për ftesën. Për sa i përket pyetjes që është shumë e vënd, ne nuk patëm keqardhje, sepse ne dëshira ishte pritshmëria që ishte pritshmëria, prandaj edhe qëllimi jonë që të ishim pjesë e tryezave, e bisedimeve dhe që e kërkuam kaq fort që ne të ishim faktor dëgjues dhe ndihmues, ishte pikërisht në fund të ditës. Nëse na thonë nuk u realizua, ne ta dimë se nuk u realizua dhe kishte një mungesë të madhe të konsensusit politik, kishte një kohë të shkurtër dhe në gjykimin tim dhe shumë pjesëtarëve të diasporës kishte një mosdashje nga ana e qeverisë, sepse 8 vite në qeveri duhet të jenë mjaftueshëm për të mbajtur një premtim kaq legjitim ndaj 1.7 milion shqiptarëve jashtë shtetit dhe nga këta 1.3 milion me drejtë vote. Po shumë njerëz e bëjnë këtë pyetje. Pse nuk e do politika jonë votën e diasporës? Trëmbet, çfarë, cila është arsyeja kryesore? Unë i dash pak përgjigjen tani. Flori është pak më diplomat dhe më stoik në lidhje me reagimin ton ndaj mosmarrjes së drejtës së votës. Mendoj që shumë për nesh ishin shumë të zhgënjur, disa për nesh kanë reaguar edhe publikisht në lidhje me këtë çështje. Dhe me të drejtë kështu. Pra, kishte një pritshmëri që s'do funksiononte, themi ky cirk politik, sigurisht që po, por nga ana tjetër gjithashtu dëshironim dhe shpresonim që diçka do të bëhej. Kemi disa indicie që gjëra do bëhen. Tani në lidhje me pyetjen tuaj, pse nuk duan? Mendoj që ka një, themi një mund ta marrim nga perspektiva e opozitës, mund të ketë një klim, themi, jo besueshmërie ndaj qeverisë. Kjo ndodh në çdo vend të botës, edhe në Shqipëri, ku opozita ka frikë se si do të pra nëse qeveria do të manipulojë çështjen e diasporës, së votën e diasporës. Nga ana e qeverisë, nëse je në krye, nëse je duke fituar, ke bërë llogaritë pa ndihmën e diasporës, pse të turbullosh ujrat, pse të krijosh probleme edhe për veten tënde. Diaspora krijon një lloj, mund të thoja një lloj kanali të tretë ose një rrugë të tretë ose të katërt paralele me atë të elektoratit shqiptar këtu në Shqipëri. Pra shtohet përgjegjësia, shtohet kërkesa e llogarisë. Në përgjithësi ata që kanë pushtetin nuk e duan që t'i kërkohet më shumë llogari dhe pastaj siç thash në aspektin e opozitës dhe ata kanë problemet e tyre, sepse duhet të jemi të qartë këtu. Kjo nuk është çështje e një partie të vetme,
është vërtetë që Flori tha që në aspektin e qeverisë kishte 8 vjet për ta bërë dhe nuk e bëri. Ishte është një premtim I shkelur, por jam I sigurt që edhe opozita kishte rolin e saj për të luajtur dhe nuk mendoj që ka luajtur rolin në mënyrë shumë pozitiv aty ku mund të bëhet. Kjo parashtyhet që tash më parë mungesë besimi ndaj asaj që qeveria do të bënte me votën diasporës. Po. Jo, vetëm shtoj pak tek ajo pjesa e zhgënjimit, se u kam dëshirë të shprehem shumë thjesht, ne nuk kemi zhgënjim sepse ne do ta marrim vetë këtë fat në dorë dhe ne do ta realizojmë. Pra jemi futur me besueshmëri dhe pikërisht për këtë arsye jemi dhe tani në Tiranë me lirë ka nga Tokyo, unë kam marrë zyriu që të bëjmë një sër takimesh për ta risjell në binar këtë çështje, që për ne është prioritet për ta realizuar përpara zgjedhjeve të tjera qendrore. Problemi është që ka shumë probleme Shqipëria. Ajo është realitet. Por nëse mbetemi të fokusuar të paktën ne si grupi më I madh interesit për këtë çështje, jam I bindur që do ta çojmë përpara, prandaj edhe nuk zhgënjejmë, nuk e lejmë veten të bie poshtë sepse është diçka që në atë pak kohë që ishte nuk ishte e mundur, por ne do ta bëjmë më tej, duan apo s'duan partitë, në fund të ditës kjo është një drejtë kushtetuese që si të gjithë qytetarët e botës do e marrim dhe ne. Dikush që mund të ketë qasjen ndaj çështjes së votës së diasporës. Pra, si mund t'i përgjigjemi atyre që mendojnë dhe analizojnë në këtë mënyrë? Shqiptarët e diasporës jetojnë jashtë, pra kontribuojnë financiarisht, ekonomikisht jashtë, pra paguajnë taksa jashtë. Sa e angazhuar duhet të jetë vërtet diaspora? Pra, si duhet ta shohim për këtë pjesë? E para si thash është një drejtë kushtetuese jona, pra nuk bëhet, pra në vetvete është një çështje primare që nuk ka nevojë për shpjegim pse e diasporës. Është një drejtë e jona dhe kaq duhet ndodh. Por pastaj nëse duam ta shqyrtojmë të çështje pak më gjerë. Unë nuk mendoj që të qenit largë, së mos në këtë periudhë, në shekullin 21, e diskualifikon një person nga njohuria ose madje dhe kontakti me atë vend. Sa për erdhëm në një takim me shumë përfaqësues të diasporës, ishim këtu në Tiranë, ju garantoj që ndjeshmëria ndaj problematikave në Shqipëri për ta nuk është as më pak, as më shumë, ndoshta mund të jetë pak edhe më shumë se atyre që janë në Shqipëri. Këtu me kalimin e kohës ndoshta mësohesh pak me atë edhe njëherë këthejmë ke këneta, me atë një loj monotonie të gjërave, rutinin e gjërave, kurse kur vjen nga jashtë, ajo të prek pak më shumë, edhe që reagon më shpejt. Jo, ose heq pak dorë kur je këtu, sepse problematikat në aqë shumë ta, sa thuf, po fokusohem të kjo jeta ime, të kaloj ditët, të japë fëmijëve një tarë më të mirë, pa. Këtu ose I jashtë, pra ne jemi një popull me tendencë diasporake. Jemi popull diasporak, po jemi dhe në rritje diaspora, kështu që është shumë e rëndësishme që kjo urë të krijohet e fortë, një urë që u nda gjatë viteve të komunizmit, të krijohet e fortë dhe të bashkëpunojmë njëri tjetrin. Pandemia tregoi se sa bukur shqiptarët mund të kontribuojnë edhe duke qenë larg, siç e tha Medliri, qoftë me dijet e tyre dhe ka një dëshirë për t'i dhënë këto dije pa asnjë pagesë. Dhe në fund të ditës ne flasim këtu për një të drejtë që ne në thonjza e kemi, thjesht duhet të paguajmë mijëra euro dollar që të vijmë këtu të japim votën. Pra nuk është diskutimi t'ia heqim fare atyre që jetojnë jashtë, është thjesht hajde këtu dhe ne duam si gjithë bota qytetruar të votojmë nga atje ku jemi, që ato para mundësisht që kemi më njan, mos I shpenzojmë për bileta kot, por t'i sjellim në të mirë vendin, në ekonomi. Nëse mund të thonë që jetojmë mekanizmat janë shumë të thjeshtë. Absolutisht, absolutisht, nëse vëpam. Nuk është vështirë të sjellësh një flet votimi dhe një vot. Absolutisht jo. Në Gjermani se vëpam që 45% e popullsisë votojnë nëpërmjet postës, pra bëhet, është aty ku është vullneti politik. Kjo është një çështje vullneti politik. Nëse vë kishim një takim të shkëlqyeshëm me zonën Cilibashi, inkurajues, dhe ne shpresojmë që do t'i qëndrojmë atit pranë për të realizuar këtë mision shumë të rëndësishëm që ai ka për veten e tij. Nesër do jetë viti I tij, pra viti I dytë, fillimi I vitit të dytë në krye të këtij institucioni që ai është. Dhe ne shpresojmë të jemi pranë tij për ta mundësuar këtë çështje. Po dua të shkoja pak te diçka tjetër. Un kam 4 fëmijë. Djali më I madh është 16 vjeç. Ai është I mërzitur që un jam në Shqipëri dhe ai jo. Momentin që ai do të kthehet 18, ai thotë unë do të kthehem në Shqipëri. Atëherë unë jam duke planifikuar që një pjesë e familjes time të paktën të rikthehet në Shqipëri. Atëherë këto çështje, këto problematika që ekzistojnë në shoqërinë shqiptare janë problematika që më prekin dhe mua. Unë kam prindër, pra kam mamën time që jeton këtu. Ajo preket si nga aspekti pandemisë, elemente të tjera. Pra të gjitha këto ne përdorim një shprehje shumë të gabuar them unë, jeni larguar, kur u largove ti nga Shqipëria? Jo, unë nuk jam larguar nga Shqipëria. Un kam bërë një transfer për arsye karriere, për arsye profesionale, ku kam shkuar për të zgjidhur për profesionin tim. Do të kthehem sërish kur të bëj një lëvizje tjetër në karrierën time. Pra asnjëherë nuk largohemi dhe kemi këtë lloj sensi të gabuar të kur largohet nga Shqipëria, sikur ne s'do kthehemi asnjëherë. Ne kemi shkuar,
dhe do kthehemi sërish tek e fundit fare, ka diçka ndryshe nga morgata diaspora shqiptare. Ne nuk kemi një diasporë shumë e vjetër. Pra ka disa komunitete, ato e dim, po shumica e komuniteteve shqiptare jashtë Shqipërisë janë të kohëve të fundit. Sidomos në 10 vitet e fundit që është përkeqësuar më shumë situata. Dhe për këtë arsye lidhjet me Shqipërinë janë aty dhe janë të thella. Flor, vjet kur ishim në pas lockdownit, po afronte procesi zgjedhjeve dhe vinë gjithmonë shembuj nga Kosova që janë shpirtërisht shumë pranë nesh, pra ne jemi biologjikisht një. Të smurët me Covid votonin nga banesa. Pra ju shkonte një ekip nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe ju ofronte shërbimin. Tek ne ishte në dilemë. Pra edhe këtu me këtë realitet riu krijuan një problem i ri. Po ndërkohë nga Kosova na vjen prap shembulli që diaspora voton. E aksesojnë këtë pjesë të demokracisë. Si e ke parë gjithë këtë? Dhe Kosova, duke e lidhur edhe me takimin që keni patur me zotin Celibashi. Patjetër, në fakt Medlir përmendi diçka shumë të rëndësishme në fillim. Ne nuk qëndrojmë si lëvizje vetëm për çështjen e votës. Ne mendojmë se me votën i bëjmë një të mirë Shqipërisë për demokracinë të ardhmen, po ne qëndrojmë edhe për të drejtat shqiptare, për përmirësimin e jetesës, sepse pak egoiste në mbas disa vitesh dëshirojmë ndoshta të kthehemi edhe vetë, po edhe po su kthyem ne, pak në për qytetarët që janë këtu, të jetë jeta më e mirë. Kosova ishte pikërisht shembull se si funksionon demokracia. Këto janë të gjitha të drejtat të mohuara ndaj shqiptarëve që ulën numrin e votuesve jashtë dhe në vend, dhe këtu nuk dua ta bëj politike, por disa nga vendimet e komitetit të ekspertëve ishin tejet të pasigurta ose më më thënë jam i sigurt që ishin për të përbërë qëllimi qartazi. Më pak të dyshimta. Pikërisht, të dyshimta, qoftë kjo me Covidin që ju thatë, qoftë ajo me ndalimin me atë karantinën që u vë 2 javë dhe pastaj u hoq pikërisht mbasi mbaruan zgjedhjet, pra ka shumë çështje dhe më vjen mirë është një organizatë që të paktën për ata që ju ndalu ardhja nga Maqedonia e Veriut dhe nga Greqia e ka çuar këtë çështje në gjykat, por ka dhe organizata tjera që do ta çojnë këtë çështje në gjykat për të pasur dhe aspektin ligjor dhe mos ngelemi tek shkresat, tek takimet, tek fjalët, për ta bërë dhe më ligjërisht ta detyrojmë shtetin shqiptar në përgjigje. Dua ta zgjas dhe edhe pak pjesën e takimit që keni patur sot me kreun e KQZ-s. Ka një shans shumë të mirë dhe real, i prekshëm, sepse po flitet nga të dy anët e politikës për reformë territoriale dhe reformë zgjedhore. Është ky shansi besoj real që të futet dhe të bëhet pjesë e agjendës apo jo? Ajo është tashmë pjesë e agjendës, pra kjo është një pjesë e agjendës të më pashme që nuk është realizuar, pra nuk kishte nevojë për këtë shans të ri që të realizohet. Në esenc, çështja e votës, e drejta e votës, pra aktualizimi i kësaj drejtë të votës është një çështje teknike, nuk është një çështje politike, por në realitet është një çështje politike. Është çështje e vullnetit të udhëzës politik. Ne gjatë kësaj jave në vijim do vazhdojmë të takohemi me udhëzës politik të gjitha partive politike kryesore të përfaqësuar në Parlamentin Shqiptar, do përfaqësohemi edhe me përfaqësues të ambasadës së huaja në Shqipëri, edhe me të tjerë, të cilët kanë diçka për të thënë, vetëm për të dëgjuar ata dhe për të thënë që ne jemi këtu si aleat të kësaj çështjeje. Nuk jemi këtu për të kërkuar asgjë, vetëm për të ndërgjegjësuar për rëndësinë e këtij veprimi. Shpresojmë që kjo të bëhet sa më shpejt. Kemi një ndjenjë pesimiste të ngjizur se shpeshherë nuk mbahet fjala. Jeni optimist besoj apo jo? Optimist, po dhe ngulmues. Pra nuk ja lëm fatit në dorë, do bëjmë çfarë kemi ne, do lëvizim gjithë gurët. Takime do shkojnë më tej në Senat, në Parlamentin Evropian. Pra do luajmë çdo gur që ne kemi ndoshta e dikush nga karta e dy shtetësisë që ka, do t'i luajmë këto gur dhe një diçka që mund të jetë me rëndësi që ne e kemi kërkuar që prej fillimit në KQZ po dhe pranë autoritetit drejtuese shqiptare është përfaqësimi i diasporës. Pra krahas votës që ne kërkojmë me ngulmim, që është diçka e thjeshtë duhet na jepet, është edhe përfaqësimi që mund të jetë pjesë e kësaj reforme zgjedhore ku ne edhe kemi kërkuar të jemi ndoshta dëgjues po dhe dëgjues aktiv. Sepse është një grup interesi. Grupi interesi ndoshta më i madh që ekziston në Shqipëri janë 1.7 milion shqiptarë që jetojnë jashtë. Kishim fakt një ministri të diasporës. Ah, ku më dole? Fiks, sepse nga herë dhe harrojmë kur dalim kështu. Kjo është gënjim. U dhanë gjithë ato miliona euro që të mbajë ministri, u mbajtë samiti dy samite. Samiti i parë kushtoi sa qimin e kokës dhe të gjitha kosu i mbajtëm ne që erdhëm, leje pasa që ishin gjërat pritse këtu. Dhe ku jemi tani ka tre strategji diasporës të përmirësuara. Çfarë bëmë ato tani? Pra, minimumi që duhet bënte qeveria kur e shpallë, thoshë u shkri kjo, por filan drejtorie në Ministrinë e Jashtme apo kështu e merr përsipër, e merr stafetën aty ku u la. Nuk mund të shkrihet kjo, të mbash dy herë premtime që herën e fundit ishte o bëhet o s'bëhet vota e diasporës nga kryeministri dhe mandatin tjetër nuk ka asnjë fjalë në programin e qeverisës, nëse ai mund të quhet program qeverisës. Është gjykata kushtetuese një pjesë e zgjidhjes nëse
shihet në një farë pike që përsëris do ketë vullnet, pra kjo është çështje teknike, pra teknikisht nuk po mundsohet, sepse ligjërisht dhe si e drejt kushtetuta na jep. Por gjithashtu në momentin që teknikisht mungon pra e drejta e votës, atëherë ligjërisht duhet përballuar pra në këtë aspekt. Kështu që patjetër që gjykata kushtetuese është një pjesë e përgjigjes tu. Flori I dha një lloj themi paranteze, nuk e di si mund ta them këtë tashi, që për mundësinë diçka e tillë që një grup qytetarësh mund të mbledhet së bashku, sepse kjo det u mohua në zgjedhjet e 25 prillit. Dhe kështu që patjetër që ajo është për te gjykatës kushtetuese, pastaj sigurisht është edhe gjykatat evropiane për drejtat e njerëzit, të cilat pastaj shkojnë në Strasburg, dhe shkojnë për te kësaj dhe detyrojnë. Kjo është një proces I gjatë, I gjorë, nuk jemi naiv për këto gjëra. Pra, të gjithë ne kemi provuar shumë të gjëra në aspektin profesional, edhe individual. Kështu që ne këto takime që kemi, I kuptojmë, I shikojmë, I mirë kuptojmë të gjitha që përpiqen, por duhet jemi optimist. Nëse nuk jemi optimist, pra atë që bëjmë atëherë mos të bëjmë. Në Shqipëri gjërat bëhen ngadalë, ndonjëherë nuk bëhen gjithmonë mirë, por ne duhet të qëndrojmë besnik ndaj atij vizioni që kemi të gjithë së bashku. Jemi mbledhur së bashku si pjesë e kësaj mergate, pjesë e diaspore për një Shqipëri më të mirë, për një Shqipëri më të lirë. Nëse ne nuk jemi optimist, atëherë çfarë ngelet për të bërë? E për shembull, një ekspertizë shumë e mirë mund të ishte bërë për energjetikën, sepse po shkojmë në një krizë, siç u njoftua edhe dje. E kemi në grupin e punës të energjetikës. Ka platforma dhe ekspertiza të... Po, ne jemi të organizuar me grupe pune, pra çdo dalje publike që del nga lëvizja jonë, ndoshta na shitin që nuk publikojmë shpesh, sepse duhet jenë të mirë menduara nga grupe ekspertësh për çështje të caktuara, njëri ligjor, shëndetësia, energjia, që të dalim me një pozicion, sepse për tu ankuar është e lehtë. Puna është të sjellësh një kritik mundësisht dhe konstruktive, mundësisht të ofrosh ndihmën. Patjetër. Në fakt ky element I ekspertizës që ekziston brenda lëvizjes është diçka që ne po përdorim tani edhe një program mentorship, pra për të ndihmuar, për këshilluar ata të rinj që janë në Shqipëri që kërkojnë një lloj drejtimi të karrierës ose diçka tjetër. Pra, është krijuar edhe kjo nga lëvizja jon për të pasur mundësinë për të ndihmuar të tjerët për të avancuar në karrierën e tyre. Shumë kënaqësi biseda bashkë dhe shpresojmë që herën tjetër të jemi me diçka më konkrete për t'ja përcjellë publikut. Shumë faleminderit që ishit në studio. Mirë,